E pikërisht për të diskutuar për këtë çështje, por edhe punën e policisë në përgjithësi, kemi të ftuar në studio ekspertin e sigurisë Fatjon Softa. Zoti Softa, faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit, kënaqësi. Duke u nisur pikërisht nga situata e sotme, pra pikërisht ajo që tham vetëm pak çështën e parë, ku SPAK ka sekuestruar edhe telefonin e drejtorit të policisë së Elbasanit, por janë vënë në vëzhgim, pra në sit janë vënë edhe 10 policë dhe agjent të BKHS. Keçka më e madhe që ndodh në Shqipëri tani në lidhje me policinë është pikërisht hetimi për nxjerrjet e sekretit hetimor. Por si e shikoni në sy tuaj, pasi janë bërë shumë drejtues policisë në këto vite? Dekonspirimi ka qenë një problem serioz i strukturës, qoftë të policisë, qoftë të shërbimeve të tjera. Sepse jo në pak raste mediat me drejt kanë thënë që operacioni ka është dekonspiruar. Edhe pse janë munduar që këto operacione të paraqisin të suksesshme, fakti që nga numri i flet arresteve për të mas sigurie në raport me numrin e flet arresteve dhe të realizuar në fakt në teren, ka qenë një numër më i kufizuar. Për shembull, ju sapo thatë për këtë hetim të strukturës postashme SPAK për dyshim për dekonspirim të një operacioni që ka qenë me 31 korrik mos gaboj të këtij viti dhe sot kemi një veprim ku kërkohet 10 agentëve të BKHS, agentëve të shërbimeve të policisë Elbasanit përfshirë dhe drejtuesin e lartë të tij për marrjen e telefonit për mbikëqyrje apo për ta ekzaminuar si dyshime të mundshme nga mund të ketë ardhur dhe kush mund të kenë qenë personat që mund ta ketë dekonspiruar. Nga 33, më 30 mos gaboj flet arreste, për mas sigurie, 13 janë ekzekutuar, nga cilët 2 mos gaboj kanë qenë në mas sigurie dhe dyshimet e këtyre personave, sidomos për dosin çapja, kanë qenë që kishin informacione të cilët mendonin që mund të ishin brenda territorit. Dhe kjo operacion i gjerë, në shkallë gjerë, që organizua në Tiranë, në Durrës dhe në Elbasan, rezultoi përfundimisht me 13. Dhe këtu filluan ato që themi dyshimet e strukturës posaçme SPAK. Zoti Sota, merr për masa më të mëdha kjo ngjarje duke parë që janë dhe agjentë të BKHS në sy të popullit, BKH dhe SPAK të paktën në sy të tan është ajo mënyra se si luftohet pra ndaj krimit dhe edhe korrupsionit, pra bën punën më të madhe. Ndërkohë edhe drejtuesi i policisë Elbasanit është në garë për kryer policë dhe i është nështruar me sukses dhe vetingut. Koincidencë apo jo, fakti që ai është në listën e kandidatëve për drejtor të përgjithshëm të policisë. Sepse sigurisht që kjo mund të ndodhte edhe më parë, nëse kishte dyshime apo ky hetim mund të ndodhte më parë, sepse flasim nga 31 korrik, sot jemi në mezin e muajit shtator. Kështu që ka kaluar një kohë, po pikërisht tani kur na ndajnë dhe 24 orë, ku në mbylljen e garës, në mbylljen e kandidatëve, që do të garojmë për drejtor të përgjithshëm, që duhet të jetë datës 25 shtator, duhet të kemi emrin e drejtorit të përgjithshëm të policisë shtetit. Pikërisht në këtë moment e dëmton apo jo, mendoj se mund ta dëmtoj çfarë do lloj qoftë edhe dyshimi që i merret këtij drejtuesi të lartë të një drejtorie vendore shumë të rëndësishme në një nga qytetet ku krimi dhe kriminaliteti është baza, po themi, i merë drejtuesit të lartë telefonin për të parë komunikimet elektronike, telefonimet të... Por jo vetëm, sepse kur themi, ajo është emër që bëri më shumë buj për shkak të pozicionit të kandidat. Janë dhe 10 agjentë të BKHS. Janë dhe 10 agjentë, pra nuk është se ka një objekt apo një objektiv caktuar, po dyshimet janë për gjithë ata personat të cilët kanë pas djeni, kanë pas informacion dhe nëse mund të kenë pasur komunikime. Dyshimet mund të jenë që nëse mund të ketë komunikime me persona me mesazhe apo me kode, të persona që janë jashtë strukturës policore. Ja,